janë. Atëherë, do të ngrihen bashkë këto diferencë, do ta marrë, do ta personat që nuk kanë vendosur 17.5 dhe personat që nuk e dinë janë kryesisht 20%. Po do shtosh edhe pothuajse 7% kemi 27% potencial për të punuar. Potencial për të punuar. Nuk flet kush e ka ndarë mendje, ai vendosur që ka ndarë mendje, unë do votoj Velien e ka ndarë. Okay. Kush e ka ndarë mendje, do votoj Belin Kılıçin e ka ndarë. Ai që bëhet sidomos në fushatë elektorale, është bindur shtresën e cila është gri, le të themi, apo që shet dhe pavendosur. Shtresa e pavendosur tu e parë nuk shpreh sepse ka frikën për të shprehur. Se ne dimë shumë mirë që jemi në Shqipëri dhe jemi në presionin e patronazhistëve. Por njëkohësisht, edhe nga eksperjenca 2 mujore, të gjithë personat që kanë qenë të këtij kampioni kanë shkuar Belin Kılıçit. Pra, analogji un besoj që edhe pjesa tjetër që kanë mbetur për 26% që janë opozitar sipas teje, po janë po të njëjtit kampionë, jo nuk ka vetëm opozitar. Janë dhe socialistë të zgënjur për faktin që nuk kanë një shkollë të çerdhe. Janë edhe njerëz të thjeshtë, socialistë apo të qendrës së majtë, të cilët janë të zhgënjur, për faktin që ndërtimi i kartë dera shtëpis. Se unë jam në lagje, mos më dil tek probleme, të rim tek analiza shqip. Jam thënë pse, do ja përgjigjen. Po mos më merr të gjitha detajet e rasës, nuk mbaroj. Do ja sipas formatit tim. Okej. Pra, i gjithë këto kampioni për 26% që kanë mbetur, ajo që ishte përpara, pjesët e kampionit ka shkuar gjithë Belin Kılıçit. Dhe jam i bindur që me 5 javët që na kemi përpara, 4 javë gjithë çka përpara. Po të punohet fort dhe po punohet mirë. Kjo situatë përkthehet gjithashtu në favor të Belin.